Nëse kuvendi i Kosovës i miraton amandamentet kushtetuese që i hapin rrugë krijimit të gjykatës speciale, atëherë shteti do t'i marrë përsipër edhe shpenzimet për mbrojtjen e të akuzuarëve potencial nga kjo gjykatë. Ky obligim është përcaktuar me ligjin e veçantë i cili do të votohet në kuvend ditën kur do të hedhet në votim edhe ligji për dhomat e veçanta të gjykatës speciale. Pavarësisht se nuk dihet se cili do të jetë numri i të akuzuarve, qeveria ka paraparë që do hiqen shpenzimet e udhëtimit edhe familjarëve të cilët do të mund të jenë subjekti i hetimit nga kjo gjykatë. Safeta Hadërgjonaj, zëvendës kryetare e parë e Komisionit për Buxhet dhe Financa, ka thënë se ky projekt ligj ende nuk ka shkuar në komision dhe se tani për tani nuk është në dieni nëse buxheti i Kosovës do të mund të përballojë koston e këtij projekt ligji. E në anën tjetër, kryetari i Këshillit për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut Bexhet Shala është i prerë për këtë çështje. Ai thotë se pavarësisht kostos së shpenzimeve, shteti i Kosovës se ka për obligim që të marrë përsipër heqjen e të gjitha shpenzimeve për të akuzuarit potencial pranë dhomave të specializuara gjatë mbajtjes në arrest të të dyshuarve dhe gjatë gjykimit, por edhe gjatë vuajtjes eventuale të dënimit. Shala thotë se shpenzimet duhet të hiqen edhe familjarëve të të akuzuarve, sepse sipas tij, qytetarët e Kosovës nuk po shkojnë vullnetarisht në një shtet tjetër për të gjykuar. Nësa ata do të arrestuoshin, do të dënuoshin në Kosovë, atëherë shteti nuk do të merrte obligime. Kjo praktikë ka qenë e njohur me të akuzuarit në Tribunalin e Hagës, i cili ishte formuar nga Këshilli i Sigurimit dhe i cili ka pasur mandat të gjykojë të dyshuarit për krime lufte në hapësirën e ish Jugoslavisë, se cili shteti ka marrë përsipër mbrojtjen e të akuzuarve, por edhe shpenzimet për familjar. Tani çështja është edhe më sensitive me rastin e Kosovës. Shala thot se mund të jenë rreth 100 persona që mund të akuzohen dhe eventualisht edhe të dënohen, sepse sipas tij nuk ka logjik që kjo gjykatë të formohet për 10 veta, ashtu siç po thuhet.